edhe mua. Në rregull. Urdhëro. Edhe mua valla Simin. Aha. Faleminderit. Dëshiron dikush tjetër? Valla, më jep edhe pak verë mua. Në rregull, në rregull, prit. Prit, mos i mbush shumë asaj. Edhe një gotë valla Simin. Të ngrim ndodhi. Mirë se erdhët. Hajde. Një minutë. Një minutë. Për t'i ngritur gotat duhet kemi një arsye të mirë. Të gjithë le t'i marrin gotat në dorë. Shpirt, a nuk do t'i përgjigjesh Jamanit? Në rregull, do t'kujdesem unë. Si duket asaj nuk i pëlqeu kjo ofertë. Ajo është një vajzë lënduar, Shpirt. Mos i bën presion, me kohë do të rregullohet. Motër. Nëse ka nevojë unë një kohë të përshtatshme të vis bashku me familjen time që ta kërkoj për nuse vajzën tuaj. Oferta që më bëre Jaman është shumë e bukur, por është befasi. Dua të mendoj pak. Sigurisht nuk ka problem. Të shkoj ta shoh vajzën. Sigurisht që duhet të kërkohet edhe mendimi i Zelishit. Në familjen tonë kërkohet mendimi i çdo kujt, por sërish çdo kush vendos në kokën e vet. Nëse më pyet mua, unë do të jem shumë e gëzuar nëse ti martohesh me vajzën time, Jaman. Por ti na jep pa kohë. Ajo do të pranoj ofertën. Unë të shkoj të shoh një herë. Unë çka të bëj vallë? A të shkoj edhe unë? Jo, ndoshta pasi një mashkull e kërkon vajzën tuaj, ndoshta meshkuj duhet të lihen vetë. Unë nuk i di tradita tuaja. Aman vajza si kur jemi kinez, ne o zot. A hajde ulu. Shiko ti po na frigon neve. Hajde thuaj diçka. Zeli shiko, po më mërzit, fol diçka bi. A, Zelish, ti po e mërzit shumë në nëntën, dhe pse vë bën kështu bi? Hajde të kthehemi të gjithë në darkë. Ti dëshiron të qëndrosh vetëm. Sigurisht ajo duhet të mendoj shumë gjëra. Për shembull, nëse martohesh, ti ja do ta lësh vetëm atë. Jamani ja do ta merr me vete në Stamboll. Ose do të shkoni të gjithë bashkë. A do të mbeteni larë nga kjo shtëpi, nga rizaj dhe dajallarët e saj. Këto gjëra do t'i mendoj ajo, për nësa ajo është pak e zgjuar, këto pyetje shkon dhe ja bën Jamanit. Aman ta lëm dhe të çmendet këtu nga kureshtja. Pastaj nuk do të jetë keq nëse hesht pak, edhe veshët atëherë dhe neve do t'na pushojnë. A, po, po. Lere pak. Zilish? Në regull, hajte. Mos ja bën me dije se shqetësohesh. Asnjëri nga ju.
ajo e bën që t'ju frigon juve. Çka nëse ajo heshtë sërisht? Nuk do të mundem ta duroj këtë. Çka do të bëj unë tani? Edhe ti meriton të jesh e lumtur. Edhe ti e meriton këtë. Kur ti të jesh e lumtur, edhe ajo është e lumtur. Mos e shqetëso veten më shumë. Si të duk filmi, Aishë Melek? Cili film? Filmi që e shikove sonde të ne, këto në gjarë që pëndodhin këtu, i shikon si në film. Po pranoje se të në gjallë e emocione, apo jo? Nëse unë sa do pa kuptën nga kjo gjë, ai nuk e merë dilarën. Ai nuk e merë. E ne e dëgjuam e vesh tonë, motra Digjle. Djali ofroi martes para të gjithve. Qka ju të rison ju vaj e mirë ose jo? Ju hani baklava dhe mos komentoni shumë, a? A ti pse nuk shikon futbol me Memon? Ata më nervozojnë, nuk ndi e mirë. O zot, qka të ndodhë ty tani ti më partë të pëlqen të shumë? A i më u bë një zotri Istanbuli. A i ja do të shikoj futbol me njerëz dhe thjesht tani? E pa edukat. A jo po flete unë hada jakë, qka është kjo? Këj kote fundit shumë pëllastohet. Ju hiri vetja shumë në qef. Ta shoj më fff. Qka ke motor? A bëm dhe qka ne? Jo, për djali mërzitem. Shiko, a i sonte duhet të shkonte në shkollë, për sërish nuk shkoj. Pse ashtu? Si pse? Pas i zinepi dhe të mërkurë nuk kam sim, prandaj nuk shkon. Si duke djali im të ta humbi këtë vit. Ata sot të dolin që nga mëngjesi dhe pak më paru këthyen. Shumë mërzitem, do t'a kuptoj se i meni do t'hidhorot shumë. Qka kejti? Le të mendoj familja e vajzës. Deri sa të mendoj familja e vajzës, kush e di se qka do të ndodhë? Më parë, ata ishin të vegjër edhe nuk ishte problem. Por ta një vajzë aurit, ata nuk shikojnë asë kënd tjetër, janë rritur më. Unë mendoj se djali në Stambol që ndronë në shtëpin e saj. A, jo edhe aqë motë. Uff. Pre nga doli kjo tani? Në çantën e saj ishin robat e ndoturat të ti, asja i ka gjetur. O zoti madhë, jo nuk ka mundësi. Për bes do të shmendem nga frika? Nëse kjo që dyshojë është e vërtet do të digjemi ne. Edhe Bekiri, edhe Sejmeni do të shmenden. Jo, jo, sigurisht valigja e ti ka qenë mbushur dhe ja ka dhënë asaj të vendosë në valigje. Zejnej përfikohet nga vëlezërit e saj. Ajo nuk e vendosë në pozitë vështirë Salihun. Nëse i në këtë familje, do të mësosh mos kesh frikë nga ftohti. A, shduash, nuk guxova të them asgjë, mirë që fole ti, më shpëtove nga kjo situatë. Tani do të pim kafe të nxehtë dhe do të ngrohemi. Këta kanë gjak të dobët, këte hem fëmi Istanbulit, qëfar do ndodhë? Mos jeni eskimez ju. Të gjithë thonë se ne familjerisht jemi gjak ftohtë. Edhe unë u barën si këta. Nëse në dhomën e fjetis nuk është temperatura minus 5, nuk mund të flej. Kur ke fjetën e temperaturë minus 5, bukuroshe? Ti duhet i bësh pak presion, motrës tënde, që të martohet me shokun tim. Ti dhe nëna ime zgjidhni këtë që mos më ngafroni mua. Urdhroni, erdhën kafet. Oh! E, zonja Dilara, çka mund të bëj unë që t'ja përshpejtoj vendimin? Në fakt, unë duhet të tregoj disa të vërteta në lidhje me këtë zotri Jamanin, që ti të jesh e vedishme se çfarë vendimi do të marrësh. Ja, e këtu ti, shiko sa e mirë është bërë mbërsira. Në kryet të beqarve tjerë, qartë të them tjetër unë tash? Aman, falim derit, nuk dua unë. Nuk i kishin fjallën për ty nën. Nëse Dilara thot jo, i ofroj martes zonjë Zymbyl. Aj, mos ju ndaj juve. Aman. Nëse në mëngjes të apim një kafe bashkë nën, sigurisht kur të konvenon ty. Qka ndodhe birë? A bën termin të flasësh me muati? Sigurisht që po.
Hajde shpirt pije edhe këtë, pasaj me tregu mua se çka ke bërë të në mbrëmje në kompjuter. Zeliha? Çka me ndonë motor? A do t'i thua është po vëllajt jaman? Nuk e di, Zeynep, por si duket nuk do t'i them. Por atëhera i gjatë verës nuk do t'na ndërgojnë e vena atë shtëpi të madhe në Bodrum rreth detit. Para shtëpis paska edhe një anije me vela. Mua shumë u pëlqen anijet me vela. Anija qenka e vogël, a i tha se do të zëm edhe peshkëne. Çka të bëjmë, letë mos na merë neve, këtu është më mirë. Vllaja Mani është edhe zhytës, a i më tha se do të zhytemi edhe në detne. Tani unë për shkak të e nuk do të shëtis me anije dhe nuk do të mësojmë të bëj zhytja në det. Çka do të bëj të rverën unë? Çka ka lidhje, do të shkosh te pishina në hotel. Do të bësh pundore, do të lexosh libra, do të ndëgjosh muzikë. Ka shumë gjëra zbavitse që mund të bësh edhe këtu. Por nuk është njëjtë si det. Unë do të shkoj me Daj në det, edhe Rizajt do të vi me ne. Vëllaja Mani eftoj edhe Rizajn. Por sigurisht vëllaj nuk do të lejoj që të shkoj në pushime ai. Unë nuk dua baba tjetër. Nëse unë bëj baba tjetër, do të mërzitet baba im. E, çfarë mendon për këtë punë? Cilën punë? Këta dy do të bëhen një shift i mirë? Unë mendoj se po. Është shumë mirë që në familjen tonë të futet një njeri i njohur. Pastaj do të ketë edhe një njeri që do të më mbëroj mua. Sa bukur do të jetë atër? Sa lehtë do të jetë atër? Për ty do të jetë shumë mirë, sigurisht. Motra jote është dëshiruar të ai njeri, Semen. Dhe ai njeri të motra jote. Ti duhet të pranosh këtë lidhje. Dhe duhet i lësh të jenë të lumtur të dy ata. Le të jetë ashtu. Takimin me nënën e ke përpara ose pas mëngjesit? E çfarë ke tani? Vetëm të pyeta. Nuk dua të diskutoj për këtë gjë. Semen, unë do të vdesi, të lutem, çfarë biseduat ju të di? Asa ju prish disponimi, ajte më thuaj, a do të më tregosh? Bahar hesht, më lartë të qetë, dua të lezoj. Në regull atër. Edhe unë atër nuk të tregoj as njëherë as gjëti. Jam mërzitur për problemin e pirajës. A je në vetëdije se çfarë bëre pak më parë? Ti me vetëdije të plotë bëra atë ofertë, apo jo? Po, sigurisht që po. Jaman, ti po i bën keq vetës, ti as që e dashuron atë grua. Ti nuk e as gjithë përbashkët me të. Çka u bë me femrën me të cilën kisha pika të përbashkëta unë? Unë po tentoj ta vë në binar jetën time, dhe ti duhet të jesh e gëzuar për këtë. Pse e bën këtë? Ti si do të dalësh përballë njeriu që e dashuron me të vërtetë? Për ti s'pari duhet bësh diçka tjetër. Duhet të harrosh Baharin. Për ti bën të kundërtën. Ti vetëm që t'jesh pranë saj, po martohesh me njeriun të cilin nuk e dashuron. A u çmende ti, Jaman? Mos fol kot, Ajshe. Unë e dua Dilarën. Ti ndoshta mund t'i gënjesh të gjithë, por mua jo. U bë vonë. Mjafton për sot. Kur të kthehesh nga shkolla do të vazhdojmë. Kur do jetë gati? Kjo nuk përfundon aq lehtë. Eja të shkojmë të hajmë diçka. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Do të bësh një kafe edhe për mua asje? Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi Zelish. E kaluar qoftë atër.
Problemi i saj pas ka qenë me Jamanin. Aja nuk bëshë në të martohen. Dalë nga dalë, do t'a bindim. Op. Hajde Zelish, ulu hamën qesë. Qka po ndodhë tani? Mirë më nxjesi. Mirë më nxjesi. Mirë më nxjesi. Po ndodhë diçka po qkase? A është në lidhje me mua? Jo, diçka më keqë, bile. Nënë, këtu kemi shumë shikues, të hymë brenda, po të duash. Unë sa për fësh asigurasja të më bëj një kafe mua. A mi ledzove mendimet, vajs? Do të bëj dhe ty, motër. Kjo kafe është për Agën. Aga në këtë orë nuk pinë kafe, pa mos pirë qaj. Nuk e di, a je shullur me nënën e ti jashtë dhe kërkoj t'i bëj një kafe. Ti ma jep mua atë kafe, ti bëj gati kafjallin, hajde. A ti do t'i dhem t'lukthi pas e ta pje këtë. Me një herë do të kërkoj bukë. Në regull. Dërgojë tani të psin, këto janë gati. Lera atë tepsi, a ty të mbetit të mbash atë tepsi, ma jep mua. E qëfar të të ndodhë nëse e mban t'ja të tepsi? Aman, po të mbetit këtë jaj nuk më lejon të bëj asgjë, largo. Është rrezik për ty, lere. Me mo, largo prej këtu. Me avanturë me Hamza Ullun mund të vazhdoni në hotelin të uaj. Me sa i kuptova unë kujdesi që të rgoj e për ty nuk janë më vetëm të thashe theme. Zonja Piraja erdi në hotelin ton. Hamza Ullu ja merë hotelin asaj. Hyrë. Urdhëro aga, ju bëftë mirë. Për nëse e pini kafen pa mos hangër asgjë dhe t'u dhem lukthi, se pari haje këtë. Faleminderit Diçli. Na lërë vetëm. Zotri Aliu për shkak të e largon atë grua nga hoteli. Derisa ajo erdhi më tregoi mua jam i sigurt se ajo u tregon edhe të tjerëve këtë. Unë edhe në ëndër ta kisha parë për një temë të tillë, do vinte të bisedonte me mua, s'do ta kisha besuar. Por unë dua të di se çka do të thuash ti. Edhe unë po ta kisha parë në ëndër se do flasish kështu me mua, nuk do të besoja. Për Balteje nuk qëndron një fëmijë, një punëtore ose motra jote. Unë jam për Balteje. Zonja e këtij konaku për 25 vite rresht. Zonja e cila respektohet dhe dëgjohet më së shumti në këto vise. Unë asnjëherë nuk u bëra objekt diskutimi për të tjerët. Askush përveç burrit tim nuk ka pasur mundësi të fletë kështu me mua. Unë gjatë tërë jetës time e kam ruajtur respektin dhe moralin. Ti me këmgullje, insiston që të kalosh këtë kufi. Ky diskutim do të mbyllet këtu dhe nuk do të diskutohet më. Ti më detyrove ta kaloj kufirin nën. Edhe njëherë zotë të tërheq vërejtin, do të aboj ato që duhet bërë. O, zot, diskutimi i tyre nuk pati sukses si duket. Ti ke ide shumë interesante, Lale. Mbaj për vete këto ide. Qfar ka? Unë e the me zatë që e mendoni ju të gjithë. Lere të qetë, vajzën. Brengosët, qka ka të keqe këto? Ti sot në mëngjes e shikon jetën shumë pozitivisht, motër. Mos valë ndikoj oferta që more për martes, motër. Nuk të regoj asgjë. A dhe të shkoj dikush të pyese atë të ullet në tavolin për mëngjes? Nëse jo t'i dërgojmë brenda. Dilara, nëse nuk e trasim dhe të jetë turp. As njëherë nuk shkoj, le të shkoj se i hani. Mos më shikoni mua. Do shkoj unë. Ja pra, për këtë gjë janë nuset e vogla. Në nazim byll, mëngjesi është gati. As kush mos të më pengoj mua. Mendoj sepse në najotë është shqetësuar. Ti pse nuk e shkuar në shkollë, birë? Nëse mungon shumë, do të përjashtojnë. A e din këtë?
Nuk kam mësime, baba, kemi provime. Këtu do mësojmë ne. Atje në konvikt flasin shumë dhe nuk mund të mësoj unë. Le të të përjashtojnë nga shkolla dhe të shofësh ti. Aje, ushqimi dhe drejt në dhomë. Aman, atje brenda plasik jam i ti edhe këtu. A nuk ka qësi në këtë shtëpi? Qfar fëtëllat ti, qfar kam i ti që në mëngjes? Nuk e di përbes. Aga doli hidhërua shumë nga dhomajnë në zëmbyr. Aje, nuk e shikoj askën në fityr. Shkoj i uritur, aga. Ata eftua në nëzëmbyll në kafkjalla e u bërtiti duke u thënë, mos më shqetsoni mua, situata është shumë keq. Mos gaboni të shikoni se do të digjeni. Kohën e fundit nuk përfundojnë grindjet, kush e di se çfarë problemi kanë ata? Unë pak dëgjova te dera, është një problem me zonjë Piraje si duket. Çfarë kanë lidhja ato me zonjë Piraje? Do të tregojmë kur të shkojnë meshkujt. Tregoni, ne a nuk jemi banor të kësaj shtëpie? Prandaj nuk tregojmë ne. Për shkak teje nuk mund të kuptojmë asgjë. Ti tregon gjithçka. Trupi yt nuk mund të duroj. Si do na bërtet neve? Në rregull, gabova. Tani tregoni se edhe un vdiça nga meraku. Vdes. Po çka me ne? Ti mos u përzihej, Hajdar. Hajde, Riza. Hajde, po çoj un. Baba im bën shtëpi për pëllumba zelish. Ai do të merr shumë pëllumba. A ku? Bi, e ja te kunti? Kur të martohet nëna jote, tia do të na lësh neve. Unë nuk shkoj askund, as nëna ime nuk shkon. Bi, por Jamani nuk do të jetoj këtu, ai do t'ju merr me vete juve. Nëna ime nuk do të martohet. Kur të martohemi ne do të jetojmë këtu zelish. Nuk mund të martohesh ti, ende je i vogël. Sigurisht, djalosh, ti më parë duhet të rritesh. E kupton? Budala. Ti je budalaçe. Ti je budala. Mosni, mosni ashtu. Ndalli, mosni. Mosni nuk bën ashtu. Mos qesh, more. Unë e di pse qesh ti. Ti do të më japësh llogari mua. Tani shko në dhomë dhe më prit. Çka po ndodh? Mirëmëngjes. Të gjithë kanë ngrënë bukë. Unë të ha me juve mëngjes. Ulu ti, se jashtë punët nuk janë edhe aq mirë. Së duket ka ndodhur diçka në mëngjes. Çka ndodhi? A ndodhi diçka? A insiston se do të martohet me Zelishin, kurse ajo për te të ishtriu në tokatë. Ta një tërditën do të grinden ata. Nejse, a i nëse ka ambicjet të tila, do të jetë mirë, nëse shdo gjë, kupton me ko. Hajde, hani dhe shkuni të mësoni, hajde. E, Sali, ti kur do të martohesh me Zenejpin, a do të jetë hosh këtu? Shfar po flet pa lidhja ti, mëne. Mbile gojen. A i po talet, vëlla Bekir? Nuk do as të talet. Kur këta ishte të veçën, le të gjithë talëshim kështu me ta. Qka ka, ata janë fëmijët tanë? Zenepi është zënjusha e kësaj shtëpie. Si si dhe mund me zënjën Zimbil, ashtu edhe ju duhet të vepronin ndaj Zenepit. Nuk ka problem, vëlla Bekir, ata po talëshin. Edhe ti do t'jesh rehat nëse hanë në dhomën tënde. Asja, bëje gati tepsin. Ullu ti, përfundo me ushqimin. Ah, oh, se di se çka ju ndodh juve. Na qoftë për herë, ju po i shqetësoni fëmijët për kot. Ti e shikoj punën tënde. A prej teje duhet të mësoj se si të sillem me fëmijët e mi? Peshni, edhe ashtu më nxjerrët mend të kokës. Nën. Mos më thuaj nën mua. Aman, na e bët helmën mëngjesin. Mbush ma një çaj asja. Edhe unë do të ha lart me Zenepin. Hajde. Askush nuk mund të shkojë të haj ushqim lart. Nëse të hajet ullu dhe ha këtu, nëse jo shko! Lale, gati je? Në rregull, motra Bahar. Mos na dëbojnë nga puna, edhe ashtu na plasik jam jeti. Çfarë ndodh? Problemet në këtë shtëpi më shqetësojnë mua. Aman edhe ti, këta jetojnë kështu, mos u mërzit. Ku të shtyp pëlqet, sikur është i minuar ky vend. Ti jeto si të duash. Mjaft më. Çdo gjë do të kaloj, mjafton të jesh mirë ti. Kjo vetura një pronari në bazë të kartelës. Sa e vendos Chelsea në punën vetura? A, çka është kjo? Më zvalë erdhi vetura ime? Çfarë veture? Se meni ma paraziti një vetur. E pam në galeri. A i insiston të se kjo vetur është për mua. A i shikoj e këtë, sa e bukur. Vetura nuk ka qelë, sa zë. E di. Se meni e pa? Jo, ka shkua e i. Mirë, po shkojmë ti të regojmë. Ajde, lale. Nuse, nëse ke nevoj të vijun, po deshe.
Përbes kjo vetur shkon edhe vet. Vla, je mirë. Mirë jam. Si mund të jemi mirë pas një mëngjesi të tillun? Uf, kërkoj falje edhe me ju u tregova i ashpër. Sërish diçka me nënën, apo? U lodha, vëlla. Sa rregulloj diçka, prishet diçka tjetër. Jam shqetësuar me problemet e cilit nga ju të merrem unë. Është shumë e vështirë të këto njerëz të mbash bashk. Atë të rregoj nëna se kam dëshirë të dal në shtëpinë time. Dëshiron të dalësh në shtëpi tjetër ti? Nëna nuk të tregoj? Në rregull, por nëna ç'të tha? Ajo tha shkoni dhe jetoni jetën tuaj. Ajo nuk ishte kundër. Ashtu të tha? Shumë bukur. Dëshironi të më shmendni mua? Ç'do të thotë të dalësh në shtëpi tjetër? Unë tërë kohën mundohem t'ju mbaj bashkë juve. Ti po dëmton të ikësh. Nëse shkon ti, zotë mbetet askush në atë konak të math. Pse e morëm atë shtëpine? Harxhua miliarda dollarë. Që të gjithë të jetojmë bashk, ta përkrahim njëri tjetrin dhe fëmijët tanë të rriten bashk. A nuk ishte plani ky, vëlla? Vëlla, jeta e secilit në atë konak nuk është e lumtur si jeta jote. Çka dëshiron? Jo bëni çka dëshironi dhe jetoni si të doni. Ti isha ai që e zgjodhe të jetosh në atë dhomë me gruan tënde. Vla, problemi nuk është dhoma. Me mua nervozohesh ti? Apo me motrat e tua? Nënën tënde? Apo nervozohesh me njerëzit që shërbejnë vite me radhë? Vla, me askën nuk jam hidhruar unë. Lale... Atëherë përpiqesh që ajo të ndihet si në shtëpinë e saj. Nëse nëna sillet keq me Lalin, atë do ta zgjidhim ne. Unë e dija se nuk do të mund të diskutoj në cilësinë e lidhje me këtë. Ashtu? Djali zgjuar, të lumt. Sa mirë më njeh ti mua. Ak? Çfarë ke, Bekir? Desha të shoha jeni mirë, zëri juaj do gjohet deri në korridor, prandaj. Erdhën vajzat, ata janë në korridor dhe nga frika nuk mund të hynë brenda. Letë hynë, në regullë. Qka ndodhi? Qka ka? Ma sollon veturën. Deshëm të vim tua të regojmë juve dhe do të vim më vonë. Eja, bukuroshe. Si e, Lale? Më fali për në mëngjesë, u shqesova pak. Ullëni, ullëni. Qfar do të pini? Një qaj dua. Prit, aga, zonja është në salon, do të lajmëroj unë atë. Nuk do të ndalem, Fatma. Zonja Zimbil më kërkoj një dru limoni mua. Do e lë dhe dë shkoj. A ju thash juve, mos më shqetësoni, çka keni? Zotri Aliu ka sill diçka, motra Zimbil, po ju pret. Çka po thua ti? A... Zotri Ali... Çka është ajo? Dru limoni? Dru limoni, ku ta vendosim? U ulunin me njerë, bënin nga një kafe bi, vendosin në një vend të mirë ku mund të shohun. Ku ta vendosim? A ta vendosim këtu, aga? Hajde, hajde. Eja, eja, eja. Eja, eja. Si të duket, aga? Gokan, eja vendosim në këtë anë. Të rritje, të rritje. Kështu, si ju duket, mirë.
Bukur, apo? Bukur, bukur. Zgjella këtë rrugë që ti të më falësh mua. Unë nuk jam hidhruar me ty. Ti ke të drejtë nervozosh. Por unë nuk mund t'i bindë këta. Të gjithë silën si kur jam vajzë re unë. Ashtu është kur nuk ke shok jetë. Ah, sa mire ke menduar. Druri limonit është druri që më pëlqen më së shumti. Tani kur të pish qaj, limonën do t'a këputësh prej këtu. Ai, unë nuk mund t'i këpus këto limona. Nëse ti nuk e mbledh me kohë frytin, ai kalbet dhe bie, nuk ndjan një asgjë. A më kuptove, Zimbyl? Çdo gjë përjetohet në kohën e vet. Derisa në këtë jetë ka shumë njerëz që tentojnë të na shkatrojnë jetën neve. Ne asgjë nuk mund të përjetojmë në kohë zotriali, për ne gëzimi, lumturia janë mëkat. Kush na e ka bërë haram lumturinë tonë? Më trego. Zonja jote Piraje e vizitoi Sejmenin. Ajo i ka thënë se përshkak me e ka dëbuar nga hoteli. Ne u grindëm shumë në mëngjes me djalin. Nuk kemi fytyrë të shikojmë njëri tjetrin në sy. Vetëm ta dish se si undjeva, si kur me gjuajti dikush në tru mua, nuk e dija se qka ti them nga turpi unë. Qka po thua, Zimbyl? Të lutem, Ali, lërja hotelin asaj. Edhe kaderi mos t'i bëj presion. Më prishet qëtësia mua. Ti mos unë gatro. Edhe njëra s'kush nuk do të shqetsoj. Haroj e Pirajen më. A, ta kishe pirë kafen? Nuk më mbeti dëshirë të pi kafe tani. Le ta pinë vajzët. Sa e lëzeshme është bërë? E ne turshia shkon fransaj. Mos dirë turshi, do t'je dhëmë lukë nga thartira. Ku është turshia? Nuk ka turshi. Nxjerrën i tushin ose nuk ju tregoj asgjë. Çfarë ndodhi? A nuk deshën kafe ata? Së pari më jepni tushin. O zot, a i vend nuk më kujtu as pak? Prit, prit, së pari trego. Në lidhje me Pirajen. Zotëri Ali ju tha se edhe një herë nuk ka të shirë të diskutoj në lidhje me Pirajen. A ju hidhërua dhe shkoj, as kafe nuk e piju. Zonja Zimbyllu nërvëzua dhe shkoj në dhomë, por ata nuk u hidhëruan me zvejte. Shihet se zonja Piraj për nga tronë diçka. Kjo është një. Në punër që nga tronë, ajo e nga tronë edhe agën. Kjo është dë. Ndal vajs, ajo është e dëmshme për beben? Hajde diçka tjetër. Ha pilaf, ose diçka tjetër. E ne, qka jemi këtu? Ti ke pun, duar ti keme i ndyrë. Mbush edhe për të, do t'ja pun. Unë mendoj se Piraja nga xhelozia ju bëndo një të keqe këtyre. Do shta jo ka thënë që Aga të kujdeset për nënë Zimbyllë dhe zotëria Aliun, se për ndryshe do t'i turproja jo. Nëse ajo e ka thënë këtë gjë, atër zonja Piraje i ka ditët e numëruara. Më jep edhe turshi mua pak. Dhe të ambyës këta, shiko sa pak mi për mua. Pri tani më vjen keq për bebën e saj. Ish kreti në tonë në tartirë në barkë. Ish kreti fëmijë. O, kur të linë do t'i vjera të shi. Ashtë keq? Kurse ne do t'a hama të si të shi. Dilara, qka përbën? Eja këtu. Piktura është në përfundim. Duaj që ta shikoshti. Këtu është dikush që ka dëshirë të të shehti. Për bes po, a i do në të shet. Në regull, ti mere vajzën dhe eja. Do të jetë më mirë, a i do të kaloj pa ko me jamanin. Hajde, ju presim. A dëshironi? E i falim derit, më përqen shumë. Punove shumë? Edhe pak përfundon. U frigova se nuk mund ta përfundoj, por nejse se kam humbur ritmin. Shumë bukur duket. Në fakt, pasi ishe e zënë me ekspozitën, këtu shpejtova pak.
Me njëherë duhet të filloj me pikturat e mija. Një mundësi e tillë edhe njëherë nuk më jepet. Mirë që ke ndihmës. O, zotri Memo, ku je që nga mëngjesi ti? Si duket me vonesë, inspirove, ha? Njerëzit i prishin inspirimet, zonja Nuse. Që nga mëngjesi u grindëm ne. Mos u shqetëso, edhe te ne ishte njëjtë, por një artist i vërtet nuk e mërzit veten me këto gjëra, nëse askush nuk e kupton, arti e kupton këtë. Ke të drejtë për bes. Ky është mishlope i mbushur me këpurdha. Oho, mrekulli. Kurse këto janë makarona me fruta deti. E bëm shumë mirë që zgjedhin për ushqim jam në dorë zonjës Piraje. Nëse dhe këto ushqimi janë si ato të parët për bes, do t'i hajmë edhe gishtat. Ju kur ta provoni pilafin ti me perime mund t'i hani edhe gishtat. O, zotri Ali, urdhroni, ti erdhe në mes të një dreke fantastike. Eja të këne. Falenderit, ju bëf mirë. Urdhëroni, zotri Ali, juve ju prisnim ne. Më në fund ka edhe ëmbëlsirë, zotrinj. Kaloni këndej. Nëse ke nevoj për ndim ne si pjestar të policis, këtu jemi, zotri Ali. Ti më mirë kërkon ndim nga ushtria. A të vendose këtu? Motra më tha që një kohë të shkojte ata në shtëpi ti përfundoj pikturat. Shtëpia është e madhe dhe e mund të bëj gati një dhomë për mua. Ajo do të kujdeset për vajzën, kurse unë do të punoj. E kuptoj plotësisht, ajo ka të drejtë. Në këtë mënyrë do të njohësh artistë të tjerë dhe kështu do ta zgjerosh horizontin tënd. Në këtë mënyrë do të jesh edhe anvise dhe piktore në të njëjtën kohë. Sikur shtëpia e motrës do të jetë më ndryshe se këtu. Mua më duhet një vend që jam vetëm. Do ta mbyllësh derën dhe gjithë botën do ta lësh jashtë. Por vende të tilla ka në Istanbul, sa të duash. Kupra. Shtëpinë që ja kam dhuruar vajzës tënde është vend ideal për këtë që dëshiron ti. Do ta zgjidhësh gjithë problemin. Ai, kjo është një ide shumë e mirë, ke të drejtë. Unë harrova atë vend të lumtë. Të flasë me Semenin më parë. Por, digjo, nëse të regon se kjo ide doli nga unë, atëherë shumë... Por, kjo ishte ideja jote! Ej, ej, Bahar, ej, ej, këtu! Semenin dhe të jetë shumë i të duar, kur ta kuptoj! Ej! Ha, ti! Edhe këtu po gringën... Kjera, të faleminderit për çdo gjë. Ju falenderoni i zonjës Piraje në emrin tim. Edhe vajzën e shkatrove për shkak meje. I kuptoj se ke problem me mua, por... Çka do të fitosh nga i dyqani vogël? Shiko, kjo është oferta ime e fundit. Unë nuk do të prek dyqanin e Suzanit, kurse ti do t'i marrësh 50.000 dolar. Ti edhe ashtu ke shtëpi në Istanbul. Do t'jetë është për mrekulli. Edhe unë e kam një fjalë të fundit për ty, zotri Ali. Unë vitet të tëre ja kushtova këti hoteli. Lullet që i mbolla dhe i rita këto, gurët që i reguluan mjeshtrit dhe që nuk i pëlqeva unë, dhomat që i kam reguluar një nga një. Netët që të kam pritur për darë këty duke më rraur zemrë. Këto gjera nuk kanë çmim, të gjitha këto nuk mund t'i lë falas ty dhe të shkoj. Nuk mund të t'i lë ty dhe të shkoj, Ali. Por atëherë kur zymbyli sërish do të praktis ty, ti nuk do të kesh një shtëpi të tillë. Ti ke frikë nga vetmia. Çka do të bësh ti kur do të vish këtu dhe do t'i shikosh lulet e vishkura, muret e braktisura dhe tavolinat e shkatruara? Më e keqja është se ti nuk do të ndjesh aromën e ushqimeve që vinë nga kuzhina dhe se nuk do të kesh një tavolinë për ty. Mes nesh asnjëherë nuk do të ketë asgjë, Piraje. Edhe unë nuk dua që ti të arzhosh jetën kot, ende e re dhe e bukur. Prap do të dashurosh. Do të gjesh dikë të parafort me veten. Nga unë mos prit asgjë më. Unë duke e ditur këtë gjë i kalova gjithë këto vite. Unë asnjëherë nuk kam kërkuar asgjë prej teje. Nëse ti nuk më bëje aq shumë presion mua, nuk do të ndodhnin këto probleme. Gjithçka do ta kisha përjetuar në Brendiun. Do të isha e lumtur për ty. Por ti më lëndove në pikën më të dobët mua. Unë nuk mund të jetoj pa këtë hotel. Nuk e di se si jetohet ndryshe. Unë luftoj për jetën time. E di se nuk duhet të luftoj për dashurinë. Këtë e kam të qartë prej disa vitesh. Të lutem më falë.
Mirë se erdhët. Urdhëroni, urdhëroni, Dilara, e ja tash shikosh, si të duket? Ah, sa e bukur, e pas ke përfunduar. Edhe pak. Duke ju falenderuar Memos. Mirë se erdhe. A je hidhruar në mua? Jo. Letra në pret neve. Nuk dua të shkruaj. Çka dëshiron të bësh atë? Asgjë, do ta shikojmë pikturën dhe do të shkojmë. Zilish. Uf, në rregull. Mendon se nëse martohem me ty do të hidhërohet babai i saj. Ne duhet t'ja ndryshojmë mendimin asaj. Do të thotë se ajo nuk e pranon vdekjen e babait të saj. Ende, pas kaq vitesh, fëmijëve duhet t'u tregohet çdo gjë. Patjetër e keni. Biseda të pakufizuara dhe SMS drejt të gjitha rrjeteve. Te me radh sillesha sikur nuk ka vdekur ai. Flisja me fotografinë e tij. Nuk arrita t'ia shpjegoj. Dhe asnjëherë nuk e mendova se si do të ndikoj kjo te ajo. Mbrëm sërish pasi u përmend martesa, ajo nuk fliste me askënd. Unë dhe Zenepi e mashtruam atë që të filloj të flas. Kjo është shumë rrezik. Ju duhet të jeni shumë të kujdesshëm. Patjetër duhet të shkojnë në terapi ajo. Përndryshe sa herë që diçka nuk do t'i konvenoj, sa ajo heshtin do ta përdor si shantazh. Më mirë të vjen terapisti këtu. Do të jetë më keq nëse e lëm vetëm atje. Asaj i pëlqen shumë shkolla. Ta shikojmë të bëjmë diçka, se dia do të ketë dikush që do të pranojë të vi këtu një herë në javë me aeroplan. Ajshe, ti... Mos më ngatroni mua, herën e kaluar daja e saj u hidhrua shumë me mua. Aman, mos më erdhi me të. Mos i tregoni kujdes. Ha, Dilara, ti e din shtëpinë në Stamboll të cilën Jamani ja dhuroi Hayatit? Në Gjihangir. Aha. A ti vendosa ta bëj atelier? Aha, sa shumë ide e mirë. Kështu që kur të shkoj, unë do të kem një vend atje. Le të jetë një shtëpi sa më komfore. Po, dyshemeja me dërasa, muret me gura. Po, tualeti do të jetë luksos. Kuzhinë e hapur, një teras me plot lule. Po, zonja Lale. Ky është projekti i ri. Në rregull, më njëherë të shkoj me ta shohim. Prit në një minutë. Çka do të thotë se kur të shkosh atje të duhet një vend ty? Ti prej tash e tuti do të jetosh në shtëpinë time. Çka kërkon në shtëpinë huaj ti? Ajo të përgjigj me jo, Jaman. A nuk e kuptove? Unë nuk thash asnjë gjë të tillë. Mendoj për vajzën time. Zonja, unë i kthehem punës time. Aja, unë mendova se ne do të takojmë në Stamboll. Si erdhe? A nuk ka askush? Jo. Vajzë, mos i çmendur ti. Pse? Çka ndodhi? Pse i sollet teshat e mia të ndotura këtu? Nëna ime i ka gjetur te valixha jote dhe është çmendur. Ajo u çmend duke më thënë ti a jeton në shtëpinë e Zenepit. Po e vërtet. Unë harova të nxjerr nga çanta. Desha të t'jap ty. U habita, nuk di asçka ti them. Ti kishe thënë se nuk ke makinë atje dhe i sollëm që ti lajm këtu. Çka i the? Mos uaj. Unë këtë javë nuk e kisha në plan të vija dhe ja dhash Zenepit që ti sjell. Pastaj vendosa të vi. Mos më nxjerr në rrenë. Mirë. Në fëne duhet të kemi shumë kujdes. Edhe babaj sikur ka kuptuar diçka. Ti u bëre shumë paranoik. Po ta kupton të direkt do të nabysh të neve. Unë do të shmentëm kështu. Unë të them ty që të tregojmë. Të themi se jam shtatë zonë. Po si jo, diçka tjetër? Shiko, parës më lemrua dëshmitari jonë që ishte në kurorëzim. Sonte ata po organizojnë dark. Ata e ngëzuar shumë që ne jemi këtu dhe në thrasin edhe neve. Në regull të shkojmë. Ku? Te hoteli zonjës Piraje, 15 euro në person. Ai, zonja Piraja, vetëm nëna mos ta kuptoj këtë. Si do ta marr vesh ajo se ku do të shkojmë? Në orën 20 të jesh atje. Edhe ti u çmende, do të shkojmë bashk? Nëse shkojmë vesh më shumë do tërheqim vëmendje. Uf, gatadi, jam nervoz shumë. Ti, sikur nuk ka ndodhur asgjë në orën 7:30. Si urdhëroni. Do ta vesh edhe jelekun antiplumb. Nuk e di, Lale, ju bëni çmos dhe jani sonte, ma nuk mund ta kontrolloj unë. Ai është shumë i hidhëruar pasi nuk shkon në punë. Ai mund të t'i jep leje, por ti a nuk e njeh babin tënd? Aga i vogël ma mori vajzën dhe po bën çmos që të më falimentoj mua, thot. Do ta shikoj ai, unë po ta tërheq vërejtjen ty. Pastaj do të bëhet keq, edhe më keq do bëhet. Në në shtëpi situata nuk është mirë, se i hani nuk do të vi. Ai është grindur me vëllain për shkak nesh. Kurse Semeni u ngrit me nënën e tij, edhe Dilara me Jamani nuk dihet sa do të martohen. Edhe Zelishi nuk dihet mirë. Nuk ka mundësi. Lale me një herë ja këtu, se Jani do të vi pas teje. Ja të flasim se nuk është askush në shtëpi. Nën ti nuk e dëgjuar asgjë nga unë. Nëse vjen me një herë, nuk kam dëgjuar.
dëgjuar asgjë. Për ndryshe do të shkoj të bisedoj me zonjën Zymbyl. Në rregull, po vi. Alo, Sejhan, ka ndodhur diçka. Për darkë duhet të shkojmë të prindërit e mi. A ndodhi diçka e keqe? Jo, por nëse nuk shkojmë do të ndodhë. Babaj është e hidhëruar shumë me mua pasi nuk shkoj në punë. Hi! A, mendova se është kopshtari. Çka? A ka një mundësi të tillë? Por unë duhet të shkoj më herët. Mirë se erdhe, Sejhan. Sa më herët? Nëse diskutoj për tre gjëra, nga 20 minuta bëj një orë. Një orë e 15 minuta, hajde po dalë me një herën. Pastaj eja dhe ti në rregull? Paketat që dërguat ju janë shumë të vogla. Nuk e di edhe pse e dërguat. For the delay. For... Jua, nuk mund ta lexoni? Përshëndetje. Nëse në mëngjes nuk dua të kem probleme me këto. Ju me të vërtet keni problem të madh. Mua më vjen keq për ju. Çka po bën Zeli, ha? Prit edhe pak, daj të përfundoj. Do ta printoj dhe do ta tregoj ty. Shiko se çka të them. Këto që i shkrova për ty do t'i nxjerrim në disket dhe ti mund të vazhdosh të shkruash në shtëpi. Pastaj mi dërgon nesër në mëngjes mua. Shiko sa u bë ora. Duhet të dalim ne edhe nëna duhet bëhet gati. Në rregull, kjo është një ide e mirë. Apo dini për darkë? Po, e jeni dhe ju. A keni ndonjë plan për sonte? Po, ne duhet të shkojmë te prindrit e Lalës. Kaloj një javë dhe erdhi koha që të kalojmë në kontroll ne. Zotri Memo, ka mundësi të më dërgosh te nëna ime? Memo. Po, jam habitur. Shiko gënjeshtarin. Shiko zonja nuse po të lut ti diçka. Po, më njëherë. Unë do shkoja vetëm, por... Aman, aman, do e dërgoj unë. Unë jam tani gati, a do të vidi kush me mua? Unë do t'ju dërgoj juve. Jua nuk shkoni në darkë. Së pari zonja duhet të vishet. Nuse unë kam punë, nuse shiko, këtë letër mund të vazhdoj të shkruaj në shtëpi me këta disketë, a shiko? A, shumë mirë, mirë shpirt. Edhe unë do t'vi me ju, edhe një orë gjysëm kam kohë. Mirë, derisa po pres do t'pim diçka. Sejhan, ti duhet të hipish në veturën time. E vetura ime? Ne do t'vim me veturën tënde, në rregull? Në rregull. Edhe unë do të hi te vetura e Renuses. Çka do të bëjmë me veturën tuaj? Jo, ne do të dalim në këmbë, nuk shkojmë diku larg. Hajde bi, Ea. Edhe juve natën e mirë. Përshëndetje. Mirë se erdhët. Hajrie, a ka mundësi që meshku t'i shërbesh me pije? Oh, kemi bastisje. I dashur? Haja ti shpirt. Përshëndetje. Ti apo ja gris letrat babait apo të lumt aty? A dhe ti do të punosh në shtëpi daj? Pse kush tjetër të punoj? Unë kam shumë për të shkruar. Prit, se pari ha darkë. Me njëherë do të kthehem. Si Agasehan. Unë do t'jam për darkë të prindrit e Lalës, Agasehimen. Do t'pi një godë dhe të dalë. Edhe unë do të dalë me motrën të ndë, zotëri Sejmen. Unë dhe nëna do t'hamë vetëm. Ej, zotë, situata endë është keqë. Si ka mund si bi, a thuen që rratë të tila? Nën ti nuk më kupton mua. Lale, më jep një birë mua? Në rregull, baba. Nuk na la të bëjmë dy fjalë. E kuptoj se do vishe dhe erdhi më herët. Në rregull, nuk ka çfarë të bisedojmë ne. Vëlla Sejmeni nuk ka dëshirë që të dalim në shtëpi tjetër. Ai ka të drejtë. E keni atë konak të madh. Ashtu do të mbeteni si jetim ju. Ju dilni në një dhomë të madhe dhe rrini aty, por e atia ju pengoi juve sigurisht. A sërish keni ndonjë problem konak zonja Nuse? Jo baba, më një herë po ta sjell birrën ty. Hajde trego, trego. Ata duan të dalim në shtëpi tjetër. A edhe aga i vogël dëshiron këta? Në fakt a i dëshiron më shumë. Që di, këtë nuk e prisen nga a i vogli,
A i filloi të mbushet me mend si duket. Tu bëm një shtëpi të bukur juve këtu afër nesh. Shiko, shtëpia në skaj të rrugës Shitet. Është e vogël, por do e rregullojmë. Ju mbaron punë. Sulejman mos i lasto këta. A e lejon se i meni këtë gjë? Kjo është në kundërshtim me traditën e tyre. Ata jetojnë ashtu. Hajde edhe ti shpirt. Pse të mos lejoj? Unë do bisedoj me Sejhanin. Pas darke, po të ke dëshirë, do shkojmë të shohim shtëpinë. Ajo shtëpi është pikërisht për ju. Ka edhe pak oborë përpara shtëpisë, edhe pishin. Ka aty ju të pëlqen shumë. Vërtet? Mos u përzihej ti. Merre birën dhe pije. Ik. Zonjë, së paku një minutë më lejoni mua. Dua t'u them diçka të rëndësishme. Nuk ndihem mirë, shpirt, do të flasim më vonë. Pasi e nuk del edhe për mua. Do t'i kaloj, do t'i kaloj. Mos u shqet sot, zotri Aman. Zotri Sali? Mirë mbrëmë, valla. Pse e veshur kështu? Ku po shkon? Ashtu... A mos shkoni në dasëm ju? S'kishit për të mësuar jo, çfarë ndodhi? Edhe unë deshat pyes për këtë, por ti do të jetosh më gjatë se unë. Shokët e klasës do të mlidhen për të takuar. 15 euro në person. Heshtë butalla, mos fol shumë palidhje. Po shkojmë të takojemi në hotelin e Pirajës. Edhe njëherë nuk do të dëgjoj fjallën Piraje këtu. Por unë jam më butalla që se ti. Mirë më rëmanën. Do të thotë se ende punon hoteli i Pirajës. Po, po, çmimi 15 euro në person. Në rregull, Sali? Do më thonë ajo vazhdon të punoj pas të gjitha atyre vështirësive. O, zotë, zotë, mua më thanë se ka shumë borgje dhe se ka bankrotuar ajo. Shiko, zënja Zimbyl, ata thanë se kanë mësim dhe nuk shkuan në shkollë, por tani dalin shëtisin. Mos bëj kështu, motra, Fatma, pas një ore do të kthehemi ne. Shkoni, pas një ore le të vi mëmëja, le t'ju sjell në shtëpi juve. Vëlla, për një orë nuk do t'i nxjerrin as sallatat atje. Bëhuni plukur. Askush nuk më pyet mua. A, jo, unë erdha të kërkoj leje nga ju që ta marr vajzën tuaj për darkë. Aman merre, le të jetë jotja me gjithë rrënjë. Por unë dua të pi një gotë me vjehrën më të mirë në botë. Zonja Fatma, a do të sillni një gotë me whisky edhe për zonjën Zymbyl? Aman, unë nuk pi whisky, do të pi verë. Ndal, vëlla, ndal, ma jepë të gotë mua. A e rini urti ju. Një zonjë ka dëshirë të bisedoj me ju, zonjë. E, le të urdhroj. Vetëm t'i them diçka dhe të shkoj, më tha. Urdhroni. Mirë mbrëma, ju shqetësova juve? Unë me shoqet e mia erdhëm për shëtitje, kalonim këndej. Kur kuptuam që konaku është i juaj, deshëm që t'ju përshëndesim. Unë jam Tyrkan Milje. Jam e afër të bashortit tuaj të ndjerë, zotri Mamutit.